que mohuar da shuri ne bas. Yesu bilet dele ne pa yati chesle i Mashiach. E komentoj kështu çopë sot për shkurtimisht. Që baba që ka dy fëmijë të djenë. I vogël i thot, bab, ma je pa të shumë të kone. Këtu është janë shumë argument që mund të preti. Problemi e liris. Zoti na je pa të liri që dhe themi, o Zot, unë nuk të dua ma. O bab, unë të më hojë. Ikë, largohem nga shtëria jote. E ki djarë, edhe sot të mund të ndodhë në gjerët të tila. Fëmit, djarë, nuk e thotë, falem i ndërë se më ke lindur, falem i ndërë se më ke edhe në mëshilla, falem, jo, thotë, ma nje, pa të shumë të takon, jam e djarë, më takon një pjesë e pasurisë, në të ikë, të do të një mëve të në shtëri. E largohet. Sa fëmi sot, sa të ri, në shkakë të drogës, në shkakë të gjeve të këqëria. E më lejon të përmendë atë vrasë që ka ndonë do të dije o të kaluar. Shikonë të dashë, të dje në kaluar, ku i në shkua njësa gjerat në mëngjim. A gjerat që por u rësua ula, por Pilati ka përzirë qaku i pagarme me qaku i jevrejnive, tërë gjithë që ka në bërë Jezusit. Qëfar nuk ka të ka në bërë e këta se ka në pësuatet të gjithë? Jezusit nuk ka të përgjithë. Nëse nuk ka të e uni, nuk ndërroni jetën, edhe nuk ndërroni të si. Tërë, shqësoj rastë se këtë një veshë. Deri sa, nuk ka të e të këzotit, kushe të shosë, katolik o ju katolik. Nuk të ratojë më kaj qeqë. Nuk të drejqënë të kapitë që të kapitë që kemi përë të galuar. Në dhe kemi edhe të që dhe të tjerë. Vare të rejnesh. Vare të rejnesh. Kemi urdënime të Zotë, të gjithë. Qdo njëri, në mërësishtë nga feja, ka urdënime të Zotë i ka në zemër e vetë. Se kërë mërë të mirë e jetë të nashë, në mërë të keqë jetë në shkua. Dhe nëse duham jetën në tonë, jetën e fëmive, jetën e karefisit, jetën e të tjerëve, duhet që të rakojnë njerëve që të monën nga i keqë, nga shkohë në dojë i keqë. Në kundë si, pasojë në këtove tjera me të këtësia. Gjështë si, komente në këtë pjesë e parë e ungjimit. Qarë bërë këtë djallë? Shkon e gjishka a gjonë me lavirët. Kishte marrë këtë pasuri për të ndërtuar jetën e vetë, me autonomi, për të ndërtuar të kampën e vetë, me një familje, për të ndërë qëtë dhe një gurë që gjallë në sëqeri, dashtë në kishtë në tërë. Gjishka ka prishën me lavirët. Për këta në kohet të djali dhjetë. Por shërë të ndodhë, duke mbetër pasë, ka tërkua ka një të rrunë, që apur një ka në mesua, për të kurdojtër thitë, për e brejtët, ishte kuna ma e keqe, me të besua me kërëtune e këthime, për të kërëtërë. Thot, edhe nuk ishte, kërë thitë kishë në shimë, a i dëshënote që balet. Atërë thotë, o, Gabova. Sushinë se ta Gabova. Se me thëllë Gabova, është fitimi shpëtimit. Në, këthejmë pjesë të tretë, o, dështë të pjajime, Gabova si vërdova nga përbaj. Gabova nga si vërdova. Të është do të këthejmë. Do të këthejmë, do të kërkoj fakë. E mosë me trajtojnë mësë me të të rinës të pintende, me trajtojnë si një shëndëtore, të jemë në gjire të dashmërës të një. E për të mbaronë në pjesën e parë. Shushinë që thonë nga bova. Sa rejneshë thonë nga bova, e kërkojnë falje, zotë të tjerëve, sa. Sa ere majtë, kështë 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 majt
se kemi ka që krenar, mende më ndeje se nuk mi të kërkojnë falje. Vetë të këtë kërkuar falje, thotë të Papa Francesco, unë të arrejë. E sot të të rusit, Papa Francesco, gjëndët në Marok, në vendë, si ka shkuar në Arabat, Emirat Arabë, për të bindur, për shere, për musulmanët, të që mund jemi qitë një familjë, ashtë të këthejmë në Muzili, se jemi një familjë, jemi rasista nga feja, nga tradita. E mund jetoj me respekt, duke e sërpare. Atere, nësa djali këthejmë në Shëmërtyrën, nësa djali këthejtë të këbaba, me i vendosën, sot të vazhdo në gjilë në gjatë, presin arë të ka ecë. Papa, nuk të thotë, i ka kapuar, a të dëmi të këmë, fati se i ka parë, së do të rëgohë, që të rëgohë, së më këtëra, se gjithë të mënë ka qënë në pritje i njeri papi, që papi është të papi dhe fetë, do të fëmire dhe kur fëmire dhe shkojë në mërë, ishe në pritje, kur presin arë të shetë, shkonë vrapë drejtë të djarit për të përqafrua. Këtë mund të vendoj atë figurës që kemi pasë edhe me gjatë vidin në shirë se rëmbojë që ka bërë atë o rembramë, së që taj pitorë që ka bërë atë piturë kur baba përqafonë djarit i prishë që ka prishë të ishka. E baba nuk e në jonë djarit që të të ishka, përse ishte vekër e unxanë. O baba, mos me trajtë onë nëse të që të bëjmë festë, do të shkoj lau, nuk i ke jetuar me ndera, të shkoj lau, mirë, të pashkoj, me parfum, vëru nazër, një djali i, një këthije, bëjmë festë. Sa, është kjo dashëri, kjo prirje e mëshirë së atik të që të rëndit, të dashëve dhe zë motë, asa njërë, se të ne, duke në fëzua këtë, me të këtë të shëmbërtyre, doshtë e jemi fëzirë të ka. Kër kemi shkuar të një meshtarë të rëfyrë, vërtet realizohet atë që realizohet. Tha thotë i kebapa, ishte vëdekur e orinxalë. Isha vëdekur në katedemia e orinxalë. Eshte mundër, tredë në të fëzirë që për përparë. Eshte mundër të ndrejqemi jetën tonë. Eshte mundër se kemi kohë. Se një qeshe nuk ke parasysh, se koga është e shkurtë, e dhe nesër mund e deshve dhe ne, në aksidente, sa ma, njësë deshve në aksidente, një goditje, një atak dhe në zemë, e shkojnë në Paris, që përsojnë, do t'ja për në logari, për këtë dhe të eci në rrugën e të mirës me shpresë. Djali dytë, se edhe ka puna, e së një përgjitë të mund, të gjonë pak e shumë feste. Thotë që të të nga ndodë, e, është të fje vëllarë, e papu ka për një feste madhe. Edhe në dërse shumë kodë për të komentua. Papa shkohë të djani dytë, e lukë, mu këtë dinë, a vidë nuk ilë në fëndashë, në feste, për të në partimin e vëllarë. Thotë, e eje, unë i avu në kurë, nuk të të kama të nëtuar, nuk të kam dojnë dhe kasë njerë, nuk përdojnë dhe një dhejnë për të për festën e shumit, dhe është të përde kjo, që ka që shka ka prishën e për e dhe fejtë, që pa për jeti, që pa për jeti, për ke dhe cia, që pa për jeti, jam më pa për në shirë shumë.